Mirë se vini në podcastin ton të ri, në kanalin Meanwhile in Kosovo. Sot kam kënaqësinë të mirëpres profesorin universitar Rushdi Jashari. Profesor, na trego diçka për vetë tënde, të lutem. Mirë se ju gjeta në këtë kanalin e ri të informacionit. Unë, se që prezentove, në fund, pas shumë aktivitete vjetësore, aktivizimit dhe në luftën e ushtrisë shërimtare të Kosovës, më në fund edhe kom doktoru në lamin e specifike të mbrojtjes të dhënave personale dhe të privatësisë në degën e marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e Tiranës. Aktivitetet kanë qenë të shumta, të lloj-llojshme deri te ky aktiviteti i fundit. Unë kam punu një kohë voluntarisht në mbrojtjen e drejtave të lirive të njerëzit bashkë me shumë shokë në Kosovë, në kohën e okupimit klasik serb, kur qytetar shqiptar, student, nxënës janë përzanë prej objekte të tyre shkollore, pastaj punëtorët, klasa punëtore është përzanë prej ekonomisë, punëtorë shëndetësor gjithashtu nga vendet e tyre të punës, dhe neve në është dash me bo një organizim lidhur me mbrojtjen thjesht me aq fuqi që kemi pas me anë të lapsit për mbrojtjen e të drejtave qytetare, drejtave lirive të njerit. Mirë, po në fund mas 10 vjet përpjekje edhe organizimit politik të lidhjes demokratike të Kosovës, rezultatet nuk kanë qenë të thjesht, rezultatet nuk kanë dhënë sukses. Kosova është okupu në formën më klasike, ran dhe maran. Dhe rinia është përzanë për këtuhit, një pjesë e madhe është detyru me dalë në perëndim për vetë ekzistencë, kështu që në fund pas dhunës, pas veprimeve policore përmi studente, përmi nxënëse, përmi popullin, është dashur në fund me marrë epilog të mbrojtjes përmes luftës së organizuar të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Dhe fillim e mbarim kanë qenë pjesë e angazhuar direkt në luftë, kështu që në kohën e luftës unë kam kryer me vetë iniciativë shumë punë të fillu për aty në punëve të logjistike se deri te informacionet për shumë shtëpi informative në nivel ndërkombëtar dhe në nivel nacional. Kom raportu për televizionin e Kosovës, atëherë redaksia ka qenë në Tiranë, pastaj për Deutsche Welle gjatë gjithë kohës intervenimit NATO-s, pastaj për radio të ndryshme që kam pas përfaqësi atëherë në Kosovë, dhe Radio Kosovën e Lirë e tjera dhe shumë, edhe zhanre tjera të informacionit të shqipit. Kjo është një ftehim i shkurt i aktivitetit dhe i punës time. Mirë, faleminderit shumë. Unë dua po flas me ti ma shumë për propagandën serbe, propagandën i Miloševićit. Unë dua po filloj me historinë. Për shembull, për betejën e Kosovo Pole, në fush Kosovë. Në informacionit në media polake, por edhe në media evropiane, është një propaganda që në këtë luftë serbët ke luftuar kundër shqiptarët. Por për fakt kjo nuk qëndron, kjo s'është e vërtet, me që lufta në fushë Kosovë në vitin 1389 është një luftë e koalicionit të përbashkët ballkanik, që në këtë luftë ka marrë pjesë masovikisht shqiptarët në këtë luftë. Dhe vrasja e Sultan Muratit direkt është rezultat i angazhimit direkt Miloš Kopilićit. Kopilić ishte shqiptar apo serb? Ky ishte shqiptar dhe serbët e kanë përvetësu këte, po kjo luftë në Kosovë ka rezultuar me humbje. Edhe nuk mund të flitet për një fitore serbe këtu, me që këtu serbë gjithmonë pretendojnë edhe ditën e 1389 e manifestojnë si fitoria në thojza humbja Vidovdan, si Vidovdani. Prandaj kjo nuk qëndron,
me vetë faktin se kanë marrë pjesë princat shqiptarë në atë kohë, edhe princi Lazar ka qenë princ i rangu i barabartë. 3 princ kryesor shqiptarë kanë marrë pjesë këtë luftë, ka marrë pjesë edhe princi Lazar, po janë pritë edhe ndihmat prej princave tjerë hungarez dhe tjerë në marrë pjesë këtë luftë. Dihet rezultatet e luftës qysh kanë përfundu dhe betejë ka përfundu me humbje. Me vetë faktin që Sultan Murati është pra pej Miloš Kopiliçit. Është Miloš Kopiliç, më fal, është një legjend apo? Është legjend që sërt shkruajnë në favorin e vet, ndërkaq këngët epike shqiptare e japin ashtu siç është në realitet. Jeta e tij, organizimi i tij, kalimi i tij, veprimi i tij dhe depërtimi i tij te në çadrën e Sultan Muratit dhe vrasjen e tij. Ai kur është hyrë në çadër, thuhet që sultani i ka ofru kamën. Kamën ja ka ofru në mënyrë që me përshëndet në kamë me atë simbolin që ti ki me qenë në kamët e mia e therrë. Në kamë edhe kështu që Sultan Murati si rezultati asaj therrje vdesi. Dhe epilogu i luftës së dytë, forcat otomanate ka qenë shumë fish atë mëdha, përgatitjet janë kanë shumë të mëdha edhe ka pësu humbje. Mirë po këtë organizimi asoj lufte pa miratimin e princëve shqiptarë nuk është bërë sulmi. Princ Lazari nuk ka urdhëruar ushtrinë pa e miratu, pa e marrë miratimin e princave shqiptarë që kanë qenë pjesë e luftës atër përbashkë. Dhe nuk mund të ndërlidhet kjo, betejë nuk mund të ndërlidhet me çështjen e një primati mbi Kosovën dhe mbi shqiptarët. E serbëve mbi kur dihet se serbët në këto vende janë ardhur në shekullin e 7 dhe 8, kur kanë ardhur në këto troje, serbët kanë gjetë banorë këtu. Banorët në trojeve kanë qenë arbanas shqiptarët, arbrit, shqiptarët ne, që jemi sot këtu autokton. Dhe pengesa kryesore për serb është vetë qenja e vjetërsisë së popullit shqiptar këtu. Kjo i pengon shumë, sepse nuk mund ta justifikojnë kauzën e ty nëse janë të partë këtu. Kjo është ajo çështje që ka kriju agressi, ka kriju sulm, ka kriju veprime antinjerëzore në gjitha kohënat edhe sidomos mas betejës të Marisës vitit 1878 dhe paqes së Shën Stefanit. Atëherë dihet që viset shqiptare kanë qenë shtrime deri në rajonin e Nishit deri në afërsitë Beogradit. Dhe në atë kohë, me represalje dhe me dhunë, është përzon pjesa e gjithë banorëve atje që kanë qenë rreth 800 fshatra banuar me shqiptarë, me dhunë, me gjenocid, me vrasje, me tmerre, është pasunia dhe janë përzon shqiptarë për aty në Troja. Kjo është ajo fatkeqësia e popullit tonë. Humbja e Turqisë ka shi Rusisë, kanë gjithë Serbinë, ato kanë qenë aleate historike, edhe pësimet kryesore ka pësu populli shqiptar. Deri në luftat ballkanike 1912 dhe 1913, pjesë viset e Kosovës, këto aktualisht që janë, pastaj Presheva, Tregu i Ri, Novi Pazari, pjesë e Maqedonisë, pastaj pjesa e Shkodra, pastaj pjesë tjera. Në Shqipni edhe në Serbi. Në Ohri, këto kanë qenë nën shëndimin e perandorisë osmane, deri në luftat ballkanike. Luftat ballkanike, koalicioni ballkanik, Serbia, Malizi, Greqia edhe Bullgaria kanë bërë marrëveshje koalicionit ballkanik me hinë në luftë kundër perandorisë osmane, të nxituna prej Rusisë. Dhe kështu që shqiptarët kanë bërë përpjekje me qenë pjesë e koalicionit. Para se me ndodh koalicioni ballkanik, shqiptarët kanë bërë luftë kundër perandorisë osmane. Dhe gati që koalicioni ballkanik i ka gjetë kazermat e zbrasta. Sepse pikërisht luftat në Ferizaj, pastaj luftat e tjera në rrafshin e Dugazhinit, pastaj në periferi të Peshkopisë, edhe në rajonet tjera deri te Ohri,
eminent, janë konë shqiptarët edhe kanë luftu për me përzdonë perandorin turke për këtu në trojeve këtu. Edhe kanë bo përpjekje shqiptarët me konë pjesë e koalicionit. Mirë po në heshtje nuk janë pranu në koalicion, po qëllimi ka qenë që me okupu pasi të rahatohen me Turqi, atje për me i do trojet shqiptare deri në Adriatik. Kjo ka qenë ajo prapaskena. Prapaskena e luftave balkanike. Ndërkaq, nuk është pajtu Bullgaria. Bullgaria s'është pajtu për shkak se fuqitë mëdha i kanë dhënë ultimatum Serbisë mu tërhiq prej Shqipërisë, që ka qenë deri në dorës atje ushtrit sërbe, ushtrit malazeze, ushtrit gjitha kanë okupu territorin shqiptar dhe kanë lëviz, kanë bërë terre, kanë kohë fshatra, kanë djeg, kanë vra, edhe këto dëshmi janë këtu, në këtë libër këtu, dëshmi autentike që nuk fliten vetëm prej autorëve shqiptar, po ekskluzivisht për këto vrasje flasin vetë autorë sërbë, për të merren, për rafshimin me tokë të fshatrave shqiptare, për djegjen e fshatrave, për djegjen e pasunisë, për plaçkitje, për dhunë në familje, për vrasje të fëmijëve, për vrasje të fshatrave të pastër pa thotë s'kemi lënë asnjë shqiptar në kom. Këto flet edhe flasin edhe ekskluzivisht dokumentet ditarë të sërbëve që kanë mbajtur ditarë gjatë asaj kohës luftës, luftë pa provokume. Kështu që një ditë ata Kosta Novaković, sërbë, thotë një ditë këta shqiptarë do të ngriten, thotë do të luftojnë kundër nesh sepse jemi të merë dhe masakra mbi popullsinë e pafajshme.